Atëherë, siç e thash në hyrjet e emisionit, kam këtu të ftuar gazetaren tonë të Euronews Albania, Erla Mëhillin, e cila ka mundur t'i marrë një reagim zyrtar presidencës franceze, por përpara se të lexojmë reagimin, të cilën regjia e nxori dhe në led, Erlis, mirëmbrëma në radhë të parë, dhe përpara se të flasim për këtë reagim, që ti vetë ke mundur të marrësh nga presidenca franceze. Ne e dëgjuam presidentin e Francës Macron, por në gjykimin tënd, çfarë ka dashur të thot konkretisht, ose cila ishte fjala që i ka ngatruar dhe i ka bërë konfuz të gjithë sot? Ti mund ta thuash në anglisht dhe e përkthej unë. Do fillon në anglisht sepse është pak e vështirë dhe nuk do lost in translation. Do humbasësh dhe ti në përkthim. Okej, shpresoj të mos humbun. I spoke to my colleagues in France, in Paris and in Brussels. Keni folur me kolegët tuaj në Francë, në Paris dhe në Bruxelles? I understand French, but I'm not native, and I wanted to clarify exactly. Ju e kuptoni frëngjishten, po nuk keni lindur atje dhe nuk është gjua juaj, ndaj keni dashur ta saksoni, po? And they told me what he said is a mess. It's not very clear, it's a bit ambiguous. Pra dhe përgjigja që keni marrë nga kolegët francez ishte që deklarata e Macron ishte e ngatruar, nuk është shumë e qartë. Essentially, what he was trying to say was, when we gave you visa liberalization after 14 years, we trusted you. Pra, ajo që presidenti Macron ka dashur të thotë është që kur ne vendosëm për liberalizimin e vizave për shqiptarët e Kosovës, ne ju besuam. Yes, and what you are doing now, you are betraying our trust, our promise. Pra, ajo që po bëni ju tani, po trastoni besimin ton. You've broken your word, so now we will break ours. This was the meaning. Pra, ju keni thyer fjalën dhe ne mund të bëjmë të njëjtën gjë me ju. It was a threat, not an example of concrete action which is happening. Pra, ky ishte një kërcënim, jo një vendim ose aksion konkret. So we have a situation where it was maybe lost in translation. Pra, jemi në një situatë ku kemi humbur në përkthim, të gabuar. Macron was not very straight with his words. Edhe Macron presidenti Macron nuk ishte shumë i qartë në fjalët e tij. And it was a threat and he wanted to make it sound like it could happen. But in reality, we will discuss this later. Okay. Pra, ishte një kërcënim dhe Macron donte të thoshte që kjo edhe mund të ndodhi në të ardhmen. Por këtë do ta diskutojmë. Thot Elis. Ndërkohë, ti ke mundur të marrësh një reagim nga presidenca franceze. Konkretisht, me kë ke kontaktuar dhe nëse mund ta sqarojmë, çfarë i ke pyetur dhe përgjigjen që të kanë kthyer? Pas flasim me kolegë im në punë, unë shkruaj mesazh me spokesperson me Zyrën e shtypit. Macronit dhe unë pyete Zyrën e Macron, ai ka pelezuar liberalizimit e vizave për Kosovën, po apo jo? Ai ka pezulluar vizat për Kosovën, po ose jo, kjo ishte pyetja që ju i keni drejtuar. Ja, mund ta lexojmë në anglisht, Elis, mund ta bëj dhe unë. Can you clarify, pra mund ta sqaroni nëse presidenti i Francës ka thënë se do të pezulloj liberalizimin e vizave apo jo për Kosovën. Kjo ka qenë pyetja. Po? Dhe shkruaj në WhatsApp mesazh, jo nuk është vërtet. Jo nuk është e vërtet. Po, vendimi nuk merret, the decision is not taken. Varet nga autoritetet e Kosovës. And she means here the direction of this situation is in the hands of Kosovo. Pra, se si do të vijojë kjo situatë është në duart e autoriteteve të Kosovës. Mund ta lexojmë dhe në anglisht. Këto dy fjali që ti sapo the. No, it's not the case, pra nuk është ky rasti. Vendimi nuk është marrë akoma, kjo është përgjigja e presidencës franceze, dhe varet nga autoritetet e Kosovës. Dhe është një vendim europian në çdo rast. Pra nuk është një vendim që merret vetëm. Është vendim europian, domethënë Commission, Parlament dhe Këshill. Po, jo vetëm francez apo Gjermania. Pra nuk është vetëm i Francës, është një vendim i gjitha vendeve së bashku. Mund ta lexosh dhe në anglisht, Elis, këtë reagim që të ka ardhur. Pa merak. Pastaj kam një clarification tjetër. Bëre një sqarim të dytë. Po. The president spoke about the tensions between Serbia and Kosovo. Pra, presidenti foli për tensionet midis Serbisë dhe Kosovës. He said what France's requirements were. For example, de-escalim, zgjidhjet tjetër zgjedhjet në veriun e Kosovës. Nuk e di tjetër, për
Pra, presidenti sqarimi është, pra presidenti ka sqaruar se cilat janë kërkesat e Francës për Kosovën. Jo vetëm Francë, por gjithë bashki European, they have their demands for Kosovo to de-escalate, remove the police for the elections. Kërkesat që ka Bashkimi Europian për Kosovën, dhe eskalim të situatës, zgjedhjet në veri të Kosovës, siç është premtuar pra nga autoritetet. This is what they mean there. Po. Dhe in this context, në këtë kontekst, and taking into account the blockage in Pristina, pra, do me thënë dialog nuk e vizë, dhe duke patur parasysh blokimin në Prishtinë të kësaj situate. The president considered the question of visa liberalization remains open. Okej, dhe presidenti konsideron që çështja e liberalizimit të vizave mbetet e hapur. E hapur. Pra është një çështje e hapur. Nuk është vërtet. Pse? Sepse në prill, më ndonë është në prill, në Këshillin Evropian. Në Këshillin Evropian? Firmose për viza liberalizim nga 1 janar 2024 do hyni në fuqi liberalizimi i vizave. Është mbule, është konkretisht. There is no, the process is finished now. So France cannot just say, we are going to stop this process. Pra nuk e bën dot Franca ta ndaloj këtë proces. Nuk është një vendim që mund ta marrë vetëm Franca. We are going to suspend visas. They can't just do this. Kam një proces. Ata nuk mund të marrin një vendim vetëm ata për të pezulluar vizat për Kosovën. Kam një proces në Këshill Europian. Pra është një proces që shkon në Këshillin Evropian. Per example, Macron, France can go and they can say, we want to review the visa liberalization process. Pra Franca mund ta ngrejë këtë shqetësim dhe të kërkojë një rishikim të liberalizimit të vizave, të këtij vendimi. Normally, this situation is used in cases of national security, so maybe terrorism. Pra kjo ndodh në çështje të sigurisë kombëtare, si kërcënime për terrorizëm, or migration. Ose migracion. Yes, and in fact, I believe it's 2018 or 2019. Dhe në fakt në 2019, mbase, në there vitin 2019, was one request made in council to suspend visas for Albania. Ka patur një kërkesë në Këshill për të hequr vizat, për të pezulluar vizat për Shqipërinë. Yes. Dhe çfarë ndodhi atëherë? And this is the only time it's happened. Dhe është i vetmi rast kur ka ndodhur, me kërkesë të kryeministrit holandez. For Mark Rutte. Dhe çfarë ndodhi në atë rast? And it was closed. They didn't pass. Pra i vetmi precedent ka qenë në vitin 2019 kur e kërkoi kryeministri holandez për të pezulluar vizat Shqipërisë dhe Këshilli nuk e miratoi, pra e ktheu mbrapsht si vendim. Unë flasim me source, me Brussels edhe unë kam information. Ka chance për fillon proces për Kosovo, po it won't happen. It won't happen. There is not enough support for it to happen. And also the process for Kosovo, 14 years to get to this stage, they won't want to take a step backwards. Okej, mund ta përsërisësh edhe një herë, të lutem, se kisha një ndërhyrje nga regjia në kufje? Yes. If he starts this process, nëse nis ky proces, there is a chance it could pass, but it's very unlikely. Por është shumë e vogël. Yes, because for 14 years we was pushing for Kosovo to have visa liberalization. Për 20 vite kemi shtyr, po themi, që shqiptarët e Kosovës tu hiqen vizat për Bashkimin Evropian. And they won't want to take a step backwards. Dhe nuk do duan që të kthehen mbrapa. But in June, unë shkoj në atikoj, sepse kam information për sanctions, measures për Kosovë. Në qershor ti ke patur informacione për sanksione nga Europa, nga Bashkimi Evropian për Kosovën? Për Kosovën, para vendimit. Para se të ndodhte gjithçka. Edhe është për politikë, ekonomik, EU funding. Ka që periudha e sanksioneve në atë kohë ndaj Kosovës. Për visa liberalization, më dëgjon, po nuk është konkretisht, është the last option. Është e fundit, opsioni i fundit, pra nëse mbërrihet atje, janë ezauruar gjithë të tjerat poshtë. So from June, we knew that this was maybe the last option.
But I don't think it's going to happen. Ti mendon që kjo nuk do të ndodhi. Dhe një pyetje tjetër, Elis, me kë konkretisht ke kontaktuar nga presidenca franceze dhe nëse ata të kanë kërkuar që ti ta bëje këtë sqarim për këtë ngatërresë, nëse mund ta quajmë ngatërresë, të përkthimit ose të deklaratës së Macron. You're going to have to help me there, sorry. Jo, me kë ke kontaktuar nga presidenca Who franceze? did I contact? I spoke with his spokesperson. Keni folur me zëdhënësin e presidentit Macron. Dhe ju ka kërkuar që ta bëni këtë sqarim? So, this here, jo nuk është vërtet, vendimit nuk e marr, up to here, was from the spokesperson directly to me. Okej, deri në këtë pikë të deklaratës të reagimit ishte direkt nga zëdhënësi përshtyp i presidentit This Macron. was after and was a clarification, an expansion. Okej, dhe kjo tjetra, pjesa tjetër ishte një shpjegim. Pra kishin interes që juve ta sqaronit këtë deklaratë të Macron. Edhe zyra e Macronit thotë të lutem, rregulloj situatën e midis në Shqipëri sepse nuk është mirë, është problem. Pra zyra e presidencës ka kërkuar që ta bëjmë këtë sqarim dhe këtë pa problem. Ta bëjmë të reagim sepse ka krijuar shumë konfuzion dhe shumë ngatërresë. Dhe Elis, ti e ke bërë më së miri këtë